Zotë Andoni, si ishin i protestat e opozitës? Tashmë duket se sa herë ka seancë, teka i quan zoti Pëllumbi, po kërkesa i quan opozita, duket se deri në mos plotësimin e tyre do të ketë edhe bllokim të foltores, të paktën kështu është paralajmëruar. A mund të ishte shmangur kjo situatë nëse kryeministri do të shkonte në interpelancë ditën që e delegoi zonjën Spiropali dhe do ta kryente këtë detyrim për transparencë dhe llogaridhënie? Ndajemi në dy elementë. Elementi faktik ishte që zoti Rama, që nuk i është mangur asnjëherë debateve në parlament, mund të ishte shumë mirë dhe mund ta fashiste që atë ditë të gjithë problematikën. Ndërkohë që de jure, tamam, me të gjitha procedurat nga të dy anët, ka interpretime që justifikohen nga dy palët. Problemi është, në shumë momente në mendimin tim, është zonja Nikola, e cila duhet ishte më parciale në punën e saj. Me sa duket, ajo e ka shumë të vështirë ta bëj këtë, për shkak të anomalisë shumë të madhe që ka sjellë përçarja opozitës, dhe mbi të gjitha dhe akrobacitë që ka bërë zoti Rama. Tani, ka një element prapë që flet në emër të zotit Rama. Akoma, McGonigal ka bërë vetëm një dalje para një distrikti, dhe këtë javë e pret dalje e dytë. Nuk është deklaruar fajtor, akoma është problem i brendshëm administrativ i FBI-t, ndërkohë që problemi është më shumë mediatik deri tani në Shtetet e Bashkuara të Amerikës e tjera. Dhe me sa duket, zoti Rama, në të gjithë tamulli që ka përfshirë Shqiprin, të paktën nga jashtë, po mua më duket si përfaqësor akoma, sepse është shumë larg nga ato që thotë zoti Berisha, ka zgjedhur atë elementin shumë të qetë për ta shfryrë opozitën me vetë aksionin e saj. Ka një logjikë që na mbështet për këtë. Afrimi 3 marsit e ka bërë zotin Berisha që të dali pak nga vetja e vetë, për arsyen e vetë e para, të bëj presionin shumë të madh mbi gjykatat për treguar që është ai autoriteti kryesor i opozitës, në fakt de jure, de facto ai është. Duket që askush nuk e ka të bërë. Madje, po ta shikoni me kujdes, dhe zoti Meta, sa doj që e mbështet, në një farë mënyre, nuk është se do shumë këtë. Do donte më shumë të ishte. Andoni, do t'i kushtoj më shumë minuta 3 marsit gjykatave dhe drejtësisë, për momentin mbetemi këtu te kryeministri. Te kryeministri. Atëherë, në mendimin tim, zoti Rama duhet vinte që në momentet e para dhe me aq njohuri zyrtare sa kishte me McGonigal të shprehej realisht për problemin në fjalë. Pra, një version i tij do ta sheshonte disi situatën. Absolutisht. Të paktën në raport me opinionin publik. Por nga ana tjetër, me procedurë është e njohur që ai mund ta delegojë tek dikush. Dakor, dakor, proceduralisht ka gjithmonë instrumenta dhe zgjidhje. Prandaj tash mos ta bëjmë kaq teknik debatin sonte. Absolutisht, keni shumë. Gjëja që të shqetëson është që opozita në vend që ta sqarojë publikun për me të gjitha burimet e veta, jo vetëm e ka fashitur, po dora dorës ne po na dalin që me McGonigal paske qenë i lidhur shumë edhe me opozitën. Dhe ky është problemi i tyre sepse duke krijuar këtë lloj amullie, në një farë mënyre duan t'i largohen të gjithë problematikës. Pastaj ky do donte një diskutim më vete. Çfarë pretendohet, çfarë thuhet në dosje, çfarë është provuar nga drejtësia, a quhet korrupsion, a quhet radhë kombëtare, kush është i përfshirë? Po, me çfarë shikojmë qasja deri tani në parlament është shumë e dhimbshme, sidomos ditën e hënë kur ishte ditë zie dhe kur mbahet zi në të gjitha ndeshjet e Champions League, në të gjitha ndeshjet e kampionateve. Ne nuk e bëm dot. Jo, nuk e realizuam dot në nderin jo të marim respektin që ne kemi për Turqinë si një nga leatët tanë strategjik, po të paktën për ata njerëz. Për solidaritet, e kuptuar. Parlamenti kishte gjitha elementet, edhe opozita vetë mund t'i shmangte bilbilët, mund përdorte pankarta, mund përdorte gjithçka, po jo bilbilët. Është një lloj kredence për nderin e viktima. Po me çfarë shikoj, atje gjithçka thuret nën atë që improvizon zoti Berisha. Po vjen, në qovë se do ma lini edhe këtë, problemin shumë i madhë dhe unë besoj këtë dojë të ndaja me zotin Pëllumbi, është që pozita gjendë gjithmonë në problematikën shumë të madhe të sajimit nga opozita. Për shumë, nuk ke asnjëherë diçka afat shkurtër ose afat gjatë të tyre. Ata gjithmonë sajon zoti Berisha dhe vazhdojnë e ndjekin, si që bërin në proteste. Çfarë do të thotë zoti Andoni Sajes? Për shumë,
sepse në... McGonigal nuk është sa jes. Kërkesa për llogari është një kërkesë që është në drejtën e opozitës. Nuk po kuptohemi. Përjashtimet janë fakt. Të lutem, nuk po kuptohemi në pjesën e manifestimit që bëri ditën e shtunë, sepse nuk ishte protest. Bëri gjën më të jashtëzakonshme që shkon në bashki, flet vetë dhe shkon ke Partia Socialiste, kur vetë partinë vetë e ka të ndarë. Ndërkohë që njerëzit ditën e shtunë, që është ditë pushimi, ditë që njerëzit në një farë mënyrë mbledhin kockat mbas një jave jashtëzakonisht të vështirë, se për shqiptarët nuk është kaq e lehtë dita, ti dëgjon një retorikë e cila i largoi fare, u sfumua dhe zoti McGonigal, ndërkohë që një pjesë të ofendimeve shkonin për ambasadoren e Shteteve të Bashkuara. Edhe 3 marsi zoti Andoni, që është një tjetër datë e rëndësishme, i bie ditë premt në prag të fundjavës, kështu që na mbetet përpara për vendimarrjen.